Edicioni i 10 i festivalit Divani i Lungjot mblodhi së bashku 14 ansamble dhe grupe popullore nga të gjitha zonat e vendit. Artistë popullor performuan në skenën natyrore në fshatin Dhoksat, Lungjëri, duke prezentuar vlerat më të mira të folklorit, polifonisë, valleve, veshjeve popullore të tjerë. Këtu është një shkëmbim, përvojë e shkëmbim folklori gati bar kombëtar. Dhe vlerat janë kuptuar të padiskutueshme dhe janë shumë të rëndësishme. Ashtu si në çdo edicion, Divani i Lungjot ka prezantuar grupe dhe folklor të pastër, autentik, grupe vendetor nga përfaqësojnë në folklorin e zonave tyre, të fshatrave tyre. Unë jam pjesë e këtij asambli të Lungjërisë prej 10 vitesh, edhe më shumë, biles, është diçka e veçantë si vjet e kupton, se mbush edhe 10 vjet Divani i Lungjot, këtu prezantohen vlerat e krahinës, po edhe më gjerë, kupton, për te folklorit, po është e kulinaria, të gjitha traditat, zakonet, rit. Ka marrë pjesë në të gjitha edicionet e këtij Divani i Lungjot. Është kënaqësi e madhe, si për mua dhe për gjithë komunitetin Lungjot, dhe këtë traditë ne vazhdojmë sa të mundemi do jemi. Ta vazhdojmë. Pjesë e këtij festivali ishin edhe këngëtarët me emër të skenës së folkut, të cilët e cilësuan të rëndësishëm transmetimin e vlerave të traditës tek brezat e rinj. Nga këto fshatrat e vogla, nga këto vendet e vogla, kanë dalë artistë të mirë njohur që sot i shikon në skenat më të mëdhaja, që vazhdojnë trashëgiminë kulturore siç është polifonia. Vërtet është hera e parë që unë vi sot në Dhoksat, jam e nderuar dhe e respektuar dhe e privilegjuar që mua më kanë ftuar, pasi këtu është shtrati, është themeli i polifonisë dhe i folklorit, jo vetëm i Gjirokastrës, po i mbar kombit shqiptar. Natyrshëm skena e Divanit Lungjot shërbeu edhe për promovimin e artistëve të rinj të folklorit, këngëve dhe valleve popullore. Dhe kjo është një mundësi për të njohur tradita të reja dhe gjithashtu është një emocion i madh që ne marrim pjesë në festivale si këto. Unë jam pjesë i ansamblit Trejt Folk Tirana, gëzohem shumë që jam pjesë e këtij festivali, është hera e parë për ne dhe besoj që do jetë shumë emocionuese. Festivali Divani Lungjot u zhvillua për 2 natë me radhë duke gjallëruar krahinën e Lungjërisë dhe promovuar vlerat turistike të saj.